Në të mëdhjetë vjeçar jam banore e fshatit Mateç, mbrëmë shpranuar në repartin ginekologjik në Kumanov me gjakderdhje të madhe, pasi që një ditë më parë ka lindur në shtëpinë e saj dhe ka hedhur foshnjë në lumin që ka kaluar pas shtëpisë së saj. Ashtu si që kumtoj Ministria për punë të brëndshme, mbrëmë rreth orës 11:30 minuta në policinë e Kumanovës, nga anë një infermierë nga reparti ginekologjik pranë spitalit të përgjithshëm në Kumanov, është paraqitur se në repartin e tyre me gjakderdhje Dërdhjet të madhe është sjellur AM-19-vjeçare nga fshati Mateç, komune Likovës. Nga kontrolli kryer i mjekut ginekolog është konfirmuar se e njëjta ka lindur në periudhën prej 24 orëve. AM, e cila ishte shtatzënë dhe për të cilën ekzistojnë të dhëna se më parë është kontrolluar në mjek për shtatzëni, më 18 gusht të vitit 2016, ka filluar të ketë gjakderdhje pas së cilës ka shkuar në tualetin e shtëpisë së saj ku e ka lindur foshnjën. E ka nxjerr foshnjën dhe pastaj e ka hedhur në lumin që kalon pranë shtëpisë së saj. Presi është përkeqësuar gjendja, prindërit e saj kanë dërguar në spitalin e përgjithshëm në Kumanov. Me ngjarjen është njoftuar prokurori publik i Kumanovës, pas urdhërit të së cilit nga anë një mjeku të mjekësisë gjyqësore ndaj AM do të bëhet kontroll ginekologjik, ndërsa trupi i foshnjës që është gjetur do të dorëzohet në mjekësi gjyqësore për shkak të autopsisë. Është kryer kontrolli i tërësishëm në vendin e ngjarjes dhe ndërmerren masa për zbardhjen e tërësishme dhe dokumentimin e ngjarjes.